Përshëndetje të gjithëve. Kam marrë një mesazh para disa ditësh nga një vajzë, e cilës fatkeqësisht i harrova emrin e kërkova mesazhe, por nuk e gjeta dot sepse kam shumë mesazhe. Më kërkonte se si mund të dilte nga zona e rehatis dhe se si mund të vërë në praktik rregullin 5 sekondësh. Çfarë është rregulli 5 sekondësh? Si është i vërtetuar nga ana shkencore dhe si funksionon te unë në përditshmërinë time që më ka ndryshuar komplet rrjetin e jetës. Atëherë me shumë kënaqësi vendosa ta bëj një video sepse kam marrë shumë pyetje në lidhje me rregullin 5 sekondësh, nuk është hera e parë, por mbi të gjitha kam marrë pyetje nga persona që duan të dalin nga zona e rehatis, duan ta ndryshojnë jetën e tyre, por nuk janë fare në dijenit të rregullit 5 sekondësh sepse akoma nuk e kanë hasur në videot e mia. Atëherë, rregulli 5 sekondësh është shpikur, do themi, sepse është shpikur vërtet nga Mel Robbins. Është një autore bestseller amerikane, është dhe motivational speaker në të njëjtën kohë. Mel Robbins para shumë vitesh ka qenë në një moment që ishte e bllokuar në jetën e saj. Dhe duke kaluar ato disfatat e jetës, ishte gati të divorcojë me bashkëshortin, probleme me fëmijët, nuk arrinte dot që fëmijët të çonte në shkollë çdo mëngjes me kohë, sepse nuk çoj dot nga krevati, ishte në depresion, kishte ankth, pra ishte jo e lumtur me jetën e saj dhe e quante vetën dështim në atë periudhë kohe. Tentonte shumë herë të çojë në kohë në mëngjes, po thjesht e shtynte alarmin. Vazhdonte e shtynte alarmin. Një mbrëmje apo shikonte një dokumentar të NASA-s se si u po lançoi, të themi, po nisi një anije kozmike dhe ishte gjithë sy e vesh të pjesa 5, 4, 3, 2, 1, unis. Dhe qëfar, kjo ndaloj për një moment dhe tha, okej, e vetë një mundësi që unë të qëmë nga krevati, ishtë si një anije kozmike të numërojmë brapsh 5, 4, 3, 2, 1, të heqë organi dhe të qëmë të mamë si shigjet si anije nga krevati, si anije kozmike, sepse vetëm kjo është zgjidhja. Dhe në atë moment, pa e kuptuar, Mel Robbins sa po shpiku një regull që më vonë, kur e studioj e kuptoj që ishte i vërtetuar shkencërisht, por sa po shpiku atë mbrëmje një regull që do i ndryshonte jetën miliona njerëzve në përbot. Të nesëme në mëngjes, ra alarmi dhe Mel Robbins, 5-4-3-2-1, u qëra nga krevati. Ka që në mos gaboj ose janar ose shkurt. Ishte në Boston, ftohtë, dimër, errësirë dhe u gjend në dhomën e saj të gjumit, në këmb, në të ftohtë, kishte ftohtë, dridhej dhe sapo kuptoi që bëri hapin më të rëndësishëm në jetën e saj, që kishte muaj që nuk e kishte bërë. Ishte çuar nga krevati dhe nuk ishte shtyr alarmin. Për të kjo ishte një mrekulli normale sepse kishte shumë kohë që kërkonte të bënte diçka ndryshe, por nuk e gjente dot guximin, e ndjente që meritonte më shumë në jetën e saj. E ndjente që nuk duhej të divorcohej me bashkëshortin. E ndjente që duhej të ecte në jetë, fitonte të ardhurat, ushqente fëmijët, nuk kishte lekë të ushqente fëmijët. Ajo e ndjente që duhej të ishte produktive, duhej të ishte përsëri sociale, duhej të ishte krenare për veten, e lumtur me veten e saj. Por nuk dinte se si të vinte në praktik të gjitha këto. E dinte që meritonte më shumë, por nuk dinte se të vinte në praktik. Kur e pa që ky rregull funksionoi, ka bërë dhe një libër, 5 second rule, rregulli 5 sekondësh është libër, e rekomandoj të gjithëve, unë e kam dëgjuar audiobook, thjesht e kam dëgjuar, nuk kam kohë të ulem të lexoj, e kam dëgjuar, është super libër, aty ndan histori suksesi me njerëz në bar botën që kanë vënë në punë rregullin 5 sekondësh. Para atëherë në muajin mars, në Vjen, në një shtëpi normale, Mel Robbins i dytë, unë, e ndjeja që meritoja më shumë, e ndjeja që duhet të bëja diçka për veten time, e ndjeja që nuk duhet të kisha ankth thjesht se vinte mëngjesi, sepse kam aq shumë aftësi, aq shumë dëshirë, ëndra, synime, qëllime për të arritur, e di, thoja, duhet të bëj diçka, jam bipesh, por duhet të dobësohem, nuk jam e lumtur me veten time, por po të punoj fort do ja arrit jam e lumtur, e ndjeja që duhet të bëja diçka, po nuk mundesha, nuk e vendosja dot në praktik. Hapi pari vogël fare, unë nuk e hidhja do diçka më pengonte. Dhe nuk dija se si t'ja bëja. Po për momenti thash, thjesht do vazhdoj të bëj aktivitet fizik çdo ditë nga një orë, e ndiej nuk e ndiej do e bëj. Dhe ndërkohë duke kërkuar në YouTube autor të ndryshëm, persona që të motivojnë, video të ndryshme me produktivitetin, aty has Mel Robbins për herë të parë në jetën time, në muajin mars. Dhe shikoj, rregulli 5 sekondësh, duke qenë njerëzit pak dembela,
realiteti dhe i duam rezultatet shumë shpejt, sa më bëri përshtypje një rregull 5 sekondësh, po ta përdorësh në jetë mendova në të gjitha aspektet, imagjino sa shpejt do të jap rezultat. Mendja ime. Dhe hapa direkt klikova në atë video. Dhe kam dëgjuar këtë që po ju them ju, e kam dëgjuar nga fillimi në fund, nga Mel Robbins, nga vetë autoria. Dhe aty jam habitur. Në fillim u duk pak budallik dhe pak absurde se si 5 sekonda, brapsh 5, 4, 3, 2, 1, si mund të ndryshojnë jetën tënde, si mundet? Në që i premtova vete, si e në një moment që ti do të bësh diçka, ti nuk ndjesh e lumtur, ke ndjen ankth, sa po ke kaluar depresioni, një mbi pesh, çfarë do bësh? Nuk humbet asnjë gjë po ta vesh në punë. Pra çdo gjë që ti shikon në internet, që ka shkencë brenda, vendose në punë, praktikoje, studioje te vetja jote, se nuk ka asnjë për të humbur. Këtë gjë i kam thënë vetes unë atë drek që ishte drek ora 2, 2 e gjysmë që pash Mel Robbins videon e saj. Të nesër në mëngjes, duhet të çohesha nga krevati me alarmin e parë dhe mos ta shtyja alarmin. Sepse mora shembull nga Mel Robbins. Ra alarmi, dhe për herë të parë në jetën time, kam kuptuar që në qofë se detyrojnë veten në një veprim shumë të thjesht, isha më së mbyllur, ishte freskët, jo shumë ftoht, e pash jashtë që kishte dalë diell, isha e lumtur, sepse kishte diell, okej, mund të bëj një shëtitje, mendova, po prapërtoja. U kujtova, që a them brëm, Jona, the që do të qohesh, regulli 5 sekonda, provoje. Dhe e provova, 5, 4, sa thash 3, hoqa i organi dhe unë isha në këmp në mes të dhomës. Ka qenë ora 7, isha quar në këmp dhe rria në mes të dhomës. Po tani qëfar? U qova, po tani qëfar do bëj? Qëfar ke synim, do të psoesh, direkt tani do bësh stërvitjen. Shkova në banjë, vesha rrobat e stërvitjes, fillova stërvitjen një orë. Po tani çfarë? Duhet gjermanishtja, ulë mëso gjermanishtën. 5 sekonda e kam përdorur gjatë gjithë kohës kur kam marrë qoftë vendimet më të vogla që duhej të gatuaja, dhe isha me telefon në dorë, 5 4 3 2 1 e zhduka telefonin direkt në kuzhinë po gatuaja. 5 4 3 2 1 e fik televizorin direkt të dalë shëtitje me vajzën dhe me Edin. 5 4 3 2 1 përton të bësh dush tani do e bësh më vonë tani do e bësh dushin. Më vonë duhet të dalësh, më vonë duhet të lexosh, më vonë duhet të shikosh një dokumentar, më vonë duhet të studiosh. 5 4 3 2 1 5 4 3 2 1 gjatë gjithë ditës. Dhe më dilte edhe në gjumë 5 4 3 2 1 zgjohesha. Okej, jo, s'ke asnjë për të bërë, është natë, fligju me qetë, fligju me qetë. U bëra me fiksime, pse? Sepse zbulova forcën brenda vetes. Zbulova se si e hapa atë derën dhe ndërmora atë rrugën e suksesit. Sepse e kuptova që të gjitha ato që mendoja që meritoja dhe duhej të bëja, arrita t'i bëja me një rregull shumë të vogël në dukje. Pastaj u bëra kureshtare, po mirë Mel Robbins thotë që vërtetohet shkencërisht. Po si? Dhe u futa dhe kërkoja si është vërtetuar shkencërisht. Rregulli 5 sekondësh në bazë të do flasim në gjuhën e studimeve dhe kërkimeve që janë bërë. Në dy lloj mënyrash ndikon në trurin ton. Kur ne fillojmë numërimin 5, 4, ka një të tingëllon shumë në mënyrë urdhëruese. 5, 4, 3, të detyron që ta vesh fokusin të gjitha aty dhe çfarë? Ti në ato momente ndërpret zakonin e hezitimit. Sepse hezitimi është zakon. Hezitimi. Dhe ne them jo jam dembele unë, a unë nuk veproj dot, a unë përtoj, a unë nuk jam në humor. Të gjitha këto janë modelet të menduarit negativ, që quhen ndryshe hezitim, dhe janë të regjistruara te pjesa e trurit, që është përgjegjëse për veprimet automatike. Dhe kur ti fillon numëron 5, 4, 3, 2, 1, e ndërpret këtë zakon, e ndërpret këtë veprim automatik. Dhe kur ti thua 1, fokusi ka ardhë te prefrontal cortex, që e kam përmendur kaq herë, dhe është ajo pjesë e trurit tonë që është përgjegjëse kur ne mësojmë zakone të reja, kur ne bëjmë atë mendimin strategjik, kur ne duhet jemi të fokusuar 100%, sepse jemi duke i fol vetes. Dhe ky është momenti ideal për të çuar. Pra, në qoftë se ti fillon 5 4 3 2 1 numëron mbrapsht, 1 ndërpret zakonin e vjetër të hezitimit, që ne nuk na duhet as pak, sepse fundi apo jetojmë një jetë jo të lumtur, dhe fillon 5, 4, 3, 2, 1 dhe të njëshi, ti zgjon prefrontal cortex, pjesën e trurit që është përgjegjëse për mësimin dhe regjistrimin e zakoneve të reja. Dhe në këtë moment, ti duhet të lëvizësh fizikisht. Me pa tjetër, do të qohesh nga ty ku je, do lëvizësh një hap, do bësh diçka, do e lësh çokoladën, nuk do e marrësh, do e lësh atë birën, nuk do e marrësh,
Do lësh atë picën, do marrësh, do gatuash diçka në shtëpi, do e fikësh televizorin, do e heqësh telefonin nga dora. Do nuk do e vazhdosh bisedën me atë personin negativ, sepse i ke premtuar vetes që ti nuk do vazhdosh më të rrethosh me njerëz negativ. Do marrësh atë librin, lër telefonin me librin. Do çohesh, do vendosësh lavatriçën, do çohesh, do pastrosh shtëpinë, do dalësh shëtitje, do bësh vrapin e mëngjesit, të gjitha gjërat e mira që ne dimë që duhet i bëjmë. Po pse si bëjmë dot? Sepse na pengon zakoni i hezitimit. Është regjistruar në tru dhe është automatike. Na ndodh vetvetiu, ne nuk jemi të vetëdijshëm. Rregulli 5 sekondësh është ai që ju duhet për të ndryshuar jetën tuaj. Por kanë nga ata persona që thonë nuk funksionon dhe nuk është faji rregullit, por është faji juaj. Ka raste që mua nuk më funksionon sepse është faji im. Sepse nuk dua vërtet të çojmë në 5 të mëngjesit, e ka vënë 2 herë alarmi dhe nuk jam çuar, e kam shtyr. Nuk çojmë dot në 5 të mëngjesit të bëj vrap. Nuk e bëj dot. Ama nëse punoj me veten dhe dua vërtet ta bëj, do ta bëj patjetër. Pra, nëse doni të funksionojë rregulli 5 sekonda, duhet patjetër të jeni të sinqertë me veten. Nëse ju doni ta ndryshoni jetën tuaj, rregulli 5 sekonda funksionon. E kam vërtetuar Mel Robbins, e kam vërtetuar unë, që humba 14 kg për 8 muaj me rregullin 5 sekonda. Që po bëj video dhe po i shpërndaj me ju me rregullin 5 sekonda, videon e parë që e kam publikuar dhe vendosa të ndaj me të gjithë ka qenë 5, 4, 3, 2, 1, post, e postova, pastaj, o, zot, qa siklete, qa turpi, ku të futem, qa do mendojnë njerëzit. Dhe pastaj, 5, 4, 3, 2, 1, nuk të intereson qa mendojnë njerëzit. E rëndësish me shtiti, e shë lumë tërë dhe të ndryshosh jetën tënde. Që ose do një vërtet të ndryshon jetën tuaj, e regulli 5 sekondësh, ju a bënë të lehtë. Në që fse ndijeni që meritoni më shumë, 5, 4, 3, 2, 1, qohu, lëviz fizikisht. Kjo është e gjitha. Vetëm ti e ke në dorë. Vetëm ne e kemi në dorë të ndryshojmë jetën tonë. Për vajzën që më pyeti se si të dalë nga zona e rehatisë, nëse ti vërtet do të dalësh nga zona e rehatisë e dashur, përdore këtë rregull dhe ke për ta parë. Por, nëse ti arrin te njëshi, duhet patjetër të lëvizësh fizikisht, ta vesh trupin në lëvizje. Jo të rish aty ku je, sepse pastaj do 5 4 3 2 1. Ah, po s'po ndryshon jeta mua. Po pse kështu, s'po gjej punë? 5 4 3 2 1. Po s'po dobësohem. Jo. 5 4 3 2 1. Lëviz fizikisht, çau direkt. Shpresoj të kemi qenë e kuptueshme dhe shpresoj të kem folur sado pak me detaje, se shikoj që jam zgjeruar goxha 13 minuta video, do të thotë që kam shpjeguar shumë për rregullin 5 sekonda. Vendoseni në praktik që sot dhe keni për të parë se si do ju ndryshoj jeta juaj. Kalofshi sa më mirë të gjithë.